Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut gjithëmëshirshmit, mëshirëdhëruesit. Falemderimet dhe lavdrimet e pafundme i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, ndërsa salatet dhe selamet i adërgojmë pejgamberit ton të dashur, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes së tij të pastërt, shokëve të tij të ndershëm, dhe të gjithë atyre të cilët e ndoqën, e ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues të televizionit Koha, mimbrama dhe mirë se erdhët në programin e Ramazanit, program i cili organizohet nga Muftinia e Bashkisë Fetare Islame të Tetovës. Të dashur teleshikues, gjithsesi se përshëndetja islame jep një mundësi për afrim dhe ngrohtësi shpirtërore. Prandaj, shfrytëzoj rastin që gjithë juve, por edhe opinionin më të gjerë, që ta përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame, Esselamu Aleikum, vë Rahmetullahi dhe Berekatuhu, paqa, mëshira, rahmeti dhe bereqeti Allahut, qoftë mbi ju. Të dashur teleshikues, me ne sonte është Idris Efendi Idrizi, referent për arsim, fetar pran muftinisë së Tetovës. Inderuari Hoç, mimbrama dhe mirëse erdhët. Mimbrama dhe mirëse u gjeta, Efendi Xhamili. Falimderojmë njëherë përzemërsisht që pranuat ftesën tonë. Allahu Xheleshanuhu t'ju shpërblej me të mirat e ti. Amin, të gjithve, inshallah. Amin, inshallah. Të dashur teleshikues, gjendemi në muajin e bekuar të Ramazanit. Muajin të cilën Allahu fuqiplot ka dalluar nga muajt e tjerë. Në muajin ku ne si besimtar musliman duhet gjithë secili prej neve të shtojë sa më tepër adhurimet, sa më tepër veprat e mira dhe kushtu që për të qenë më afër Allahut fuqiplot dhe për të zbatuar urdhat e tij. Tema për të cilën do të flasim sonte është rëndësia e dhikrit gjatë muajit të Ramazanit. Inderuari Idris Efendi, a ka mundësi të na tregoni diçka në lidhje me vlerën apo rëndësinë e dhikrit gjatë muajit të Ramazanit? Bismillahirrahmanirrahim. Falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut të gjithë fuqishmit, krijuesit e të gjithë botrave, paqja, mëshira dhe salavatet qofshin për njerin më të dashur të Allahut Xheleshanu Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mbi familjen e tij të pastër, për shokët e tij dhe për të gjithë ata të cilën e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Për sa i përket dhikrit apo rëndësia e dhikrit, dhikri si numërohet një ndër ibadetet kryesor, edhe pse kena shumë versete kuranore të cilët flasën për rëndësinë e dhikrit. Kena ajet kuranor ku në form urdhërore urdhënon që të përmendim dhikrin, të përmendim emrin Allahu Xheleshanu, ku Allahu Xheleshanu Kurani famlar thot ja ju ledhine amenu dhkurullahe dhikrën këthira. Me një ajet tjetër Allahu Xheleshanu thot fedhkuruni e dhkurkum vë shkuruli vë la të këfurun. Është interesant se dhikri, do me thonjë dhikrit, onë të shprehurit emrin Allahu Xheleshanuhu në format të ndryshme. Andaj, dhikri si pas parimeve islame, numrohet një prej ibadeteve, i cili është edhe në bas të ajetit të larë lexuar, Allahu Xheleshanuhu në form të prerë, thot, i urdhron besimtarët, që të përmendin Allahun Xheleshanuhu, dhe të të përmendja, Allahun Xheleshanuhu është një formë e dhikrit, ku kërkohet nga besimtari, që në vazhdimësi të jetë me lidhje me Allahun Xheleshanuhu. Ajetin tjetër të cilin e përmenda, ajetë thash pak ma herët, ka shumë ajetet të cilet flasën për dhikrin, është edhe ajetin të cilin është në surë El-Bakare, ajetin 152, fedhkuruni e dhkurkum, ku thotë Allahu Xheleshanuhu ju nëse ju më përmendni,
Unë thot, me siguri do t'ju përkujtoj. Nëse ju më falenderoni, dhe se ndime Allahu Gjeleshanu do herë do t'jete me ne. Në kontekst të këti, kena një hadith për Emerit a.s. ku thot, me thullë ledhi jethë ku rabbehu, u ledhi la jethë ku rabbehu, me thullë l'haji u l'mejit. A i cili e përmendën Allahu Gjeleshanu, a i cili bën dhikër me një fjalë, edhe ai cili nuk bën, ai numërua sikur ai gjalli, kur e përment Allahun Gjeleshanu, bën dhikër me një fjalë, numërua njeri si i gjallë, e në të kundër të nëse nuk e përmendën Allahun Gjeleshanu, numërua prej njerëzve të cilët, edhe pse është i gjallë, mirë po numërua të Allahun Gjeleshanu i vdekur. Në koment apo kontekst të këti, hadithit për Emerit a.s., Shehul Islami, Ibn Temija, një dietari famshëm islam, thot për besimtarin, dhikri të përmendurit Allahu Gjeleshanu, është sikur për peshkun ujti që është, do thote nëse peshkun e nxjerrim, ja nxjerrim ujtin, dhe se ai nuk ka jetë mrenda, nuk mund të jetoje pa uj. Ashtu është edhe për besimtarin dhikrin. Këtu të të përmendim pas jena në kohën e muajt të shenjtë të Ramazani Sherifit, kemi edhe një hadith decit nga transmitohet nga Azreti Omeri, ku pe Omeri a.s. ka thonë, ata të cilët e përmendin Allahun Gjeleshanu hu në muajt e shenjtë të Ramazanit, Allahun Gjeleshanu va shlin apo va falën në mëkatet. Që të thote, këtu jemi në këtë muajt ku shumë fishohan sevapet, shumë fishohan do thot e veprat të cilët me dim se në gjatë këti mujt të bereqetit edhe çdo veprimtari, çdo punë mirë, çdo do thot e ibadet që bët, të Allahu Gjeleshanu thot e ka vlerën të shumë fisht, ashtu edhe si e përmendën pak më lartë, edhe dhikri është një prej ibadeteve të cilët gjatë këti mujtë të shenjtë të Ramazani Sherif, i hip vlera edhe ma tepër se gjatë tjerve mujtë që jashtë Ramazanit. I dashuri, Idris Efendi, ju shumë bukur potencuat disa, në fakt në datë disa detaje shumë të rëndësishme në lidhje me rëndësin e dhikrit, në veçanti në muajin e bekuar të Ramazanit. Dhe potencuat gjithashtu ajete nga Kurani famlar, edhe disa thënje të disa dietarëve të mirë njohur, por a ka mundësi të na tregoni disa shprehje të dhikrit? Shprehjet e dhikrit, ulemat i përmendin shumë shprehje, po në bazë të hadithit të pejgamberit alayhis salam, ku e transmeton Ebu Derdaja, thot katër shprehje janë të cilat Allahu Gjeleshanu i don edhe më tepër do thotë kanë vlerë. Subhanallah, walhamdulillah, wala hawla wala quwata wallahu akbar, edhe la ilaha illallah. Këta janë shprehje të cilat besimtari duhet vazhdimësi ti ketë do thotë të miret me këta, se këta janë porositë të cilat edhe do thotë lipen edhe nga besimtari për shprehjen e këtyre fjalëve. Këtu në kontekst të këtij transmeton Hazreti Aisha, bashkëshortja Muhamedit alayhi salatu wa salam, se sa vlerë ka dhikri, edhe sidomos dhikri ka njëherë kur është në vetmi. Thot një rast Hazreti Aisha thot se ka thënë pejgamberi alayhi salatu wa salam, ditën e gjikimit kur do të vim para Allahu Gjeleshanu me normal për të gjikuar, do të thotë para Allahu Gjeleshanuhu, Allahu Gjeleshanuhu do t'i urdhëroj me laqet, apo me lekët, t'i sjellin librat, apo t'i tapet, të cilët i kanë shkruaj veprat e çdo njeriut, që për veprat e tyre të cilët i kanë punuar gjatë jetës së tyre. Ashtu që kur do t'i sjellin këtyre, edhe Allahu Gjeleshanu thot këti personit i cili normal para Allahu Gjeleshanu gjikohet, edhe i thot se ti thot i ketë gjitha atë mungon diçka prej asaj të cilët veprat i ke punuar gjatë jetës të tënde që ke jetuar, kur e shet gjitha i ka të shënumët, thot jo nuk më mungon asgjë. Edhe i pyetën me laqet të cilët jenë të caktuar,
për shkruarin e veprave të njeriut, a mungon diçka, ata thonë, nuk ka krejt, i ka të gjithë, ata punë të cilët i ka vepru, ne i kena shënu, i kena këtu, nuk mungon asgjë. Atëherë Allahu Gjeleshanu thot, që që, ki një rast në vetmi, e ka përmend emrin Allahu Gjeleshanu hu, edhe unë e thot, Allahu Gjeleshanu e ka shënu, veprën e këti, vetëm se, në vetmi e ka përmend, e ka thot e ka bë dhikër, e ka përmend emrin Allahu Gjeleshanu, për hir të asaj që, dhe thot e nuk e ka marrë vesh askush, nuk e ka ditë askush, kur e ka përmend Allahu Gjeleshanu, edhe para te, a i thot, Zoti Gjeleshanu, thot, ti sot je i falës, edhe inshallah, Allahu Gjeleshanu do të fute në gjenet. Andej, dhe thot e, këta fjalet, shprehet e dhikrit, që i përmendëm jenë shprejet të cilët jenë të preferuara, edhe do thote kanë mbështetjen në hadithin e Muhammedit a.s. Për atë kërkohet njerit të i përmbat regullave të sunetit të Muhammedit a.s. Ju faleminderit për këto sqarime shumë të bukura, Idris Efendi. Potencuat në lidhje me shprehjet e dhikrit, si, në përgjithësi duke potencuar edhe hadithet të pejgamberit a.s. A ka mundësi të na tregoni diçka në lidhje me llojet e dhikrit? Llojet e dhikrit, ulemat islami përmendin tre llojet e dhikrit. Dhikri me anë të folurit, me anë të shprehjes gjuhësore, dhe të atë është i pari, me anë të zemrës, dhe të atë njëri do të paramendoj Allahu Gjeleshanu, dhe këtu do të kësha lejtë, që qënë ja interesant, se i badetet, kur krihen, shembul kena rastin e agjerimit, edhe një jeti, zemrë është ajo e cila, dhe të atë i dalon i badetet prej adetet. Pra te, edhe dhikri, me anë të zemrës, ka, dhe thote, rolin shumë të fuqishëm. Fahruddin Razi, është një komentator, apo një mufesir i njohur, islam, thotë, përse i përket këta llojet e dhikrit, i përmendën, thotë, se tre llojet e dhikrit janë ata të cilët, jenë me një fjalë, jenë të përhapur, edhe me ata duhet të thotë e njeri, nëse njenën prej atyre, dhe thotë nuk e ka mangësi në dhikrin të cilën e krinë. Si e përmenda pak më lartë, thotë e shprehurit, apo me anë të gjuhës, me anë të zemrës të paramenduarit të Allahu Gjeleshanu fuqin, dhe thotë e Allahu krijim të rinë që ka krijuar Allahu Gjeleshanu, edhe e treta është zemra, edhe gjuha, dhe thotë edhe kretë këta, e shtin besimtarin që trupi ati, dhe thotë, ti bashkangjitet të zemrës edhe gjuhës, të veprojë, dhe thotë, ata që ka urdruar Allahu Gjeleshanu, ti krijë obligimet që ka urdruar Allahu Gjeleshanu, dhe të largohat nga ndalese që ka ndaluar Allahu Gjeleshanu dhe Muhammedi a.s. që dhe thote, kjo është forma, apo këta jenë format të cilët jenë të preferuare dhe format e dhikrit të cilët edhe ulemat i kanë përdor dhikri me një fjalë nëse besimtari me sinceritet edhe me besim plot bën dhikër stabilizohet, ka një stabilizim qetësi shpirtërore, edhe trupi, po edhe zemra. Zemra me anë të dhikrit, ulemat thonë, prodhon dritë. Drita ati shumëzohet edhe merë fuqi del në përtër pjesët e trupit. Andaj, njeri cili, do thote, me në vazhdimësi, bën dhikër, a i, do thote, formon në zemrë drit, nur, i cili nur bën, do thote, njëherë bën rezistencë dhe i gjallit. Shejtani nuk ka mundësi të deportojë bile, do ulema thonë, e kanë vretur shejtanët, një shejtan prej atyre të cilëve ka tentu që t'i futet njërit, se e dim ne se luftan mes të mirës edhe të keqës në vazhdimësi, thotë se ka tentu t'i futet në zemër,
kena kulundu bi rabinas, mi shërl vazvasil khanas, thote se shejtani çdo herë tenton njerin t'ja prish ato, do thote, planet që i ka për të mirë. Thuhet se në me një rast, ajo fuqia ti imanit, dhikri që ka pas në zemër, drita, edhe ka deformu. Kur janë mbledh ata shejtanët tjere, ka impa ki, ka marrë një formë shumë të trishtus, a edhe vetën trishtus, mirë për edhe ma te për është trishtu pre asaj fuqisim dhikrit të zemrës që e ka cek musliman që e ka pas zemër, edhe kur e pisën, qka u bu, thot me ti, thot aj e kur e ka përmenta Allahun Gjëleshon e drita ati, thot mu tha, thot e më deformoj edhe më largoj. Andaj njerëzit e keni pa gjatë jetës, ata të cilët e përmendin në vazhdimësi Allahun Gjëleshonu, ata jenë njerëz më të qetë, nuk kanë probleme as me Zotin, as me njerëzit, as me familjen, as me shoqërinë, do të thotë njerëz janë që nuk janë problematik. Andaj thotë nëse njeri ka mangësi në të përmendurit Allahu Gjëleshanu, largohet nga dhikri, atëherë normal deporton shejtani atë e pret mezi, e pret thjem brenda edhe ta sundoje. Dhe se është sundimi shejtanit, njeri në vazhdimësi e qonë në veprat të cilët jenë të padëshirushme për muslimanit. Dhe Zoti që të jemi të mbrojtur nga kjo që thatë ndëruari Idris Efendi, dhe pre asaj që thatë, nga kjo që thatë, në fakt përmendet se rëndësia e dhikrit, posaçërisht në këtë muaj të bekuar, është shumë i rëndësishëm për gjithë ne besimtarët agjëruesit. Mirë po, nëse ka mundësi të na tregoni, a ka do një kohë të caktuar, apo të na foni për kohën kur është më rëndësi të bëhet dhikri? Ma herët e përmendëm se muaj Ramazanit prej fillimit deri në mbarim, tërë kohë e këti muaj tash i bekuar. Dhikri nuk është sikur ibadetet tjera që janë kanë kohën e caktuar dhe do thotë formën e caktuar. Sikur se namazi, zeqati, haxhi, këta nuk bëhen jashtë kohës të cilën agjërimi. Kurse dhikri është për atë numërohet një ndër ibadetet i fuqishëm, ibadeti i brendshëm, i cili shpirtin e mbizotron, shpirtin e dokon edhe futën binar aty ku e lipën Islami, ku e lipën Allahu Gjëleshanu dhe pejgamberi alayhis salam. Andaj dhikri të përmendurit Allahu Gjëleshanu kena ajete kuranor ku Allahu Gjëleshanu thot ja ju ledhin amenut kur Allah e dhikren këthira o sebihu bukretën u esila, që në përmendin është kohë e preferuar pas namazit të mëngjezit, në mbrëmje, para iftarit, ditën netët e mdhaja, ditën e gjumo. Është interesant se dhikri mund të përmendet edhe në duke uthuar, duke hinë të shpia, duke esë, duke rritë e puna, dhe thote nuk ka dhikri, nuk ka kohë të saktuar si kur jenë namazi apo ibadetet tjera. Andaj, njeri çdo herë kur ka, dhe thote, hapsir, edhe pse kena ko, dhe thote, bol ko kena, është mirë që të përmendurit Allahu Gjëleshanu mos jese shprehi, po të jese përmendurit Allahu Gjëleshanu me sinceritet, me besim të plot që ai sinceritet, ai besimi plot, edhe përmendje Allahu Gjëleshanu në kohë që ashtu që i përmenda pak më herët, disa kohë janë preferuara, pak më tepër, po e përmenda se dhikri është ibadet i cili nuk ka kohë të caktuar, po çdo herë njeri mund të e përmenda Allahu Gjëleshanu në çdo moment, në çdo kohë, pasi që dhikri, se tham pak më lartë, është mund them stabilizatori kryesor i zemrës edhe stabilizon të gjithë organet e trupit të njerëzit. Idris Efendi, ju falendrojmë edhe njëherë për zemërsisht që sonte ishit bashkë me ne. Unë e lusë Allahun fuqi plot që t'ju jep shëndet, t'ju jep forcë, energji dhe jetë të gjatë.
në punën amin. Tuaj që jeni duke kryer me një përkushtim shumë të madh, Allahu t'ju shpërblejë me amin, amin, gjithashtu edhe ju, ju falenderoj për këtë emision të bukur, lutem Allahun xhaleshan që të vazhdojmë edhe më tutje me këtë emision e fetar. Amin, inshallah. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur teleshikues, me ne sonte ishte Idris Efendi Idrizi, referent për arsim fetar pranë muftinisë të Tetovës. Ashtu si që potencoi edhe hoxha ynë i nderuar, neve kemi nevoj për përmendjen Allahut fuqiplot, sepse vet Allahu fuqiplot në Kur'anin famlar thot, më përkujtoni mua që t'ju përkujtoj juve. Ne, si asnjëherë më parë në këto kohra të vështira, kemi nevojë për përmendjen Allahut fuqiplot që të na ndihmojë dhe të tejkalojmë këtë situatë sa më shpejt të kthehemi gjendjes normale. Këtu është edhe fundi i këtij programi. Elus Allahun fuqiplot të gjithë juve, gjithë neve të na pranojë të gjitha lutjet e ibadetet, të cilet do t'i kryejmë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Unë për fund ju përshëndes me përshëndetjen islame. Paqja, mëshira e Zotit qoftë mbi ju.